Gott darschule, mariti core ares, dita e festes, perte creature ngiarien ce cand shuar boten, l'indien e gne fosnie, Jesus is petentarium. Si viet, per fate kec, qui tibi in l'indies Jesu Christit, scenohet per eguities fisiche, psicologiche ed economiche, ci pandemia, ca scacatuar ne creit planetit den ne scebrinton, ne hi es es ce dritat e festat mesor arrita largoi. Et decet vit, dote vi momenti cur dote ficet dritat e sbogorimeve, po nunc dote ficet dritat e spreses, te aice nunc dote iet narur vetem te aspectet e iastume te che sai feste. Aice istuire prei fes, del sa dote accede pranuar Iesusin, si dritat e vertete, ce drittis dogneri, dote vas doi tascioi cate dritte ed ecco dote ficent gita drittat et tiera. Aici ingrohet preque sai dritte, nunc indruet tftofitit ce le ce doctim ne normalitet, pasie di se dot grohet pre burimit spreses. Drittae Christit, nunc verbonum arrogans, si ce baile drittat un artificiale, por dritta e Christit iep form, dengir realitetit, ed ecur ai esti triste dei dimsum, mesce li, ce mesce chi metona, ta per credelli me butasi de dimsuria te. Ne fact, spresa e vertet, nunc est ciorre, por ne sa, dallon realitetin e dimbies, do diti cercoi nim fes per tale zuar che ta realitete me sute fiut, ci hanno sut e gnati, temire de te mashirsum. Dite dreitohet da shuris, ce nave ne levisie, per tu qui de suar, per veten ton, de per te tiert, me te ngete da shuri, me te sile de hiu qui deset, per te gjithene. Urim im per këtë kështë lindje të Zotit 2020, është që kretimi kësaj feste, ndërsa na kujton kush është Jesusi që kretoj, na bëftë që të rritemi në shpres, për të parë pa angthë për të moment të kaqë të vështire që jemi duke kaluar. Na bëftë të fortë në fe, për të përballuar këtë moment me besimin e ati që vësh do siguri në provarin e hiut dhe në fushin e ti. Na bëftë punëtore të dashurisë, në përmjet të respektin ndaj të afërmit dhe për kujdesjes ndaj sigurisë ti, si dhe në përmjet të veprave të mëshirës shpirtërore dhe trupore. Një mendim të veçante u drejtoj të gjithë juve që përvojni për shkak të kësaj se mundjeje në shtëpi ose në spital, të humbjes e njerëzve të afërm, të vështërsive ekonomike që rjedhin nga pandemia. Në lidhje me këtë, një ftese të veçantë dua ta drejtoj të gjithë juve që jetoni në tregti, me qëllim që të mos e vështërsoni këtë situatë duke ngritur çmimet, sidomos të mallrave të nevojës së parë si e detë ilaçeve. Kujtoj mbrojtjen time personat e moshuar dhe të vetëmuar, si dhe të burgosurit që të mos e humbasin në shpresën për një jetë më të mire dhe më të vërtitshme. E përshëndesë juve, politikant dhe qeveritarët e shtetin tonë, në nivelin shëndërore dhe vendore, duke juftuar të gjithë që të jeni shembull për interesimin që duhet të tregoni ndaj të mirës së përbashkët dhe ndaj më nevojtarëve. Si edhe përshëndesë të gjithë ju, burrat e gratë e kulturës, juftoj që ta doni më shumë këtë popull duke bashkëndare dhe duke përquar jo vetëm informacionet, por edhe pasion për të bukurën dhe për të miren. Për se cili prej jush, katolik, ortodox dhe krishterë, i kërkoj Jesusit të foshnje që do hirë e bekim prej qjevdit. Ai që është hyri i hiu të shfaqur në botë, realizoftë në se cilin e prej jush shpëtimin që ka sjell me lidhjen e vetë. Urime të gjithëve për shumë vjet krishterlind.